4 ditë para ndërrimit të viteve kur kryeministri, ministrat dhe deputetët shtronin banketet e festave brenda zyres së kryetares së bashkisë Lushnje. Eriselda Sefa humbi jetën 48 vjeçaria Shpresa Cani gjatë debatit me kryetaren për heqjen e ndihmës ekonomike. Atë ditë bashkia dhe policia e Lushnjës se mbajtën të fshehtë ngjarjen ndërsa të nesërmen, pasi e publikuan mediat, policia tha se vdekja ka ndodhur në mjedise e rrethana të paqarta, ndërsa kryetarka Eriselda Sefa tha se nuk ishte dekur në zyren e saj. Të vërtetën filloi të zbarthe prokuroria e rrethit, por prej një jave hetimi ka ngecur qysh në veprimet e para procedurale. Mbasi janë fshirë serverët e kamerave jashtë brenda bashkisë, te paradhoma dhe korridori i zyrës së kryebashkiakes Eriselda Sefa. Nga ana e administratorit dhe kryetares së bashkisë Lushnjë, prokurorisi është thënë se atë ditë sistemi i kamerave ka qenë me defekte, ishin në riparim nga kompania e mirëmbajtjes. Askush nuk e di se çfarë veprimesh ka bërë deri tani prokuroria për shkakun vendin dhe rrethanat e vdekjes së 48 vjeçares. Atë ditë që shkoi te zyra e drejtoreshës ekonomike të bashkisë Anila Çela, gruaja e deputetit të Partisë Socialiste Bujar Çela dhe më pas në zyrën e kryetares Eriselda Sefa, por dihet fakti që në të dyja zyrat ajo ka debatuar me dy zonjza drejtuese të bashkisë Lushnje dhe ka kërkuar sqarim për arsyen e heqjes së ndihmës ekonomike, ndërsa si drejtoresha Anila Çela edhe kryetarka Eriselda Sefa e kanë përzënë me truproja e policë bashkiak. Teknikisht prokurorët i gjejnë pamjet e kamerave në ditën e ngjarjes e bëjnë hetim të plot, natyrisht nëse nuk kanë lidhje personale, familjare apo interesash me kryebashkiaken e Lushnjës apo presion nga partia që ka në dorë vettingun. Madje në server do shikojnë filmimet se si truproja i kryetares dhe policët bashkiak tërhiqnin zvar 48 vjeçaren para e pas vdekjes, por edhe kryetaren Eriselda Sefa duke therrur një pul të zezë te dera e zyrës sikur bam për të larguar syrin e keq në tender dhe në votimet e 14 majit. Ndërsa 2 orë pas ngjarjes së rënd, bashkë me Taulant Ballon shkoi në ahengun e fundvitit me zyrtarët e bashkisë, deputetët e zonës dhe patronazhistët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.